aktual shqiptar përpara të gjithë vendeve të BE-s dhe BE-s në tërësi si e tillë. Kjo besoj që nga kjo pikpamje politikisht, jo vetëm nuk ishte thjesht çështje menaxhimi, është më tepër se menaxhim, është urtësi politike, është inteligjencë, do shumë kurajo dhe kjo është për të çmuar, do leadership vërtet. Të mbash një ngjarje të tillë në ato kushte, do leadership vërtet, sepse lideri vërtet nuk mendon në radhë parë për veten, por mendon për ato objektiva politike të grupit politik të cilit ai përfaqëson. A jemi ne në kohën kur po promovohet dhunë në vendin tonë pas këtyre pamjeve që pam të zotit Berisha, po edhe shëmbjes të prestigjit, ku është përdorur një dhunë psikologjike, një dhunë morale, ekonomike. Tu është përdorur dhunë në mënyrë të vazhdueshme. Tu është përdorur dhunë që nga fillimi i kësaj qeverisi. Mos harrojmë, kjo ka filluar pavarësisht se ishte i Lulit Bashës, ai vjerë ta çfarë ishte, filloi me prishje pallatesh dhe po vazhdon me prishje pallatesh, hotelesh në Tiranë, në Durrës, edhe kudo gjet. U prishën shtëpitë, janë prishur edhe aurë dhe e fshatarëve të varfër, janë prishur aurë që kanë ndërtuar fshatarët e varfër për të mbajtur bagtin të vend. Kjo është dhunë. Është dhunë. Për shkuar më tej pastaj? Por nuk është vetëm kjo dhunë. Ditën e parë që ka dalë Edi Rama si kryetar i majorancës, ka thënë ky është vetëm fillimi, do të shihni çfarë vjen mbrapa. S'keni parë gjë akoma. Nuk ka asgjë për të çuditur në këto që ndodhin. E gjitha është një aparat dhune. Dhuna psikologjike, dhuna mediatike, shënjimi i personaliteteve, shënjimi i posaçëm i personaliteteve, vrasja e karakterit quhet kjo në anglisht. Vrasja si person, jo fizike, e godet tjetrin me gjitha mjetet në mënyrë që ta shkatërrosh atë në opinion publik. Të gjitha këto janë procedura normale që bëhen sot e gjithë ditën në Shqipëri. Për të gjitha këto e ka përgjegjësinë Edi Rama. Si u ka përgjegjësi? Edi Rama e ka kthyer këtë vend nga një vend që u ndërtuan NATO dhe që brenda 3 vjetëve arriti numërin 5 kontributeve në NATO. Në 2013 Shqipëria ishte vendi i 5 për nga kontributet në NATO. E ka kthyer në një territor, nga vend, nga shtet në territor. Thelbi i shtetit është kontrolli i perimetrit të tij. Ky vend është vendi ku kalojnë drogat. Në 2013 ky vend ishte i përjashtuar nga rrugët e drogës. Nuk ishte rrugë e drogës siç kishte qenë deri në 2005. E ktheu në rrugët e drogës. Momentin që futet në rrugët e drogës, unë nuk e di se çfarë vjen gjithashtu bashkë me rrugët e drogës. E kishte thënë dikush dje. Me situatën që ka krijuar, në vend. Është një qytet aperta. Të gjithë shërbimet e botës janë mbetur në Shqipëri. Qytet i hapur. Po, është një qytet i hapur, pa kontroll. Cili është kuptimi i qeverisje kur nuk kontrollon territorin sipërfaqen e atëherë është një territor i hapur, shtep. Kush do të? Jemi në një territor të tillë? Kriminalët po. Forca të tjera që janë antishqiptare, antiatlantike, antiperëndimore po. Etj. Pra, nga kjo pikpamje, e gjithë përgjegjësia bie mbi këtë qeveri dhe mbi askënd tjetër. Politika e dhunës është e ushqyer që nga 2013, pse nuk ndodhi, po në parlament goditën një deputet shqiptar në 2014, 15. Dhe ishte e gjitha e organizuar, e dizajnuar nga ai personalisht, nga kryeministri i Republikës Shqipërisë. E pra, kjo politikë e dhunës nuk është një politikë dhune të lësh njerëzit pa bukë, pa të ardhura, detyrohet të largohen. E kam thënë para një jave, po prapë këtu. Ky është egzodi i dytë. Unë e kuptoj egzodin e parë shqiptarëve të 91-shit. Pas 40-50 vjetësh të mbyllur të një varfërie ekstreme, unë këtë e kuptoj. Por në 2010 shqiptarët ishin duke u kthyer në vendet tyre. Në 2014 dhe deri më sot shqiptarët janë në një egzod të dytë dhe po bëhen edhe problem, se sigurisht njerëzit që shkëputen nga rrënjët e tyre,
ndodhen në kushtet vështira ekonomike jashtë vendit të tyre, pa mbështetje etj. Etj. Sigurisht që rrëshqasin më lehtësisht edhe në kriminalitet edhe në... Por kjo i kushton edhe atyre emigrantëve të vendosur, cilët kanë krijuar jetë me punën e tyre. E gjithë kjo situatë është dhunë të detyrohet, erdha me një shoferin tuaj deri këtu. Më tha jam vllai i filanit, më fal, po sjell një shembull. Jam vllai i një orit tim. E di që ka ikur në 2015-16, ikur nga Shqipëria. Ishte punonjës në niveli mesatar të po themi të organizmave shtetërore, ndërmarrjeve shtetërore etj. Etj. Nuk ka punë, nuk ka mundësi jetese, detyrohet largohet. Njerëzit largohen. Në fakt që njerëzit largohen është një indikator, është një tregues i gjendjes reale në këtë vend. Njerëzit nuk është më thjesht vetëm çështje shpresë, është pamundësi për të jetuar.